Po, zemra mërzitet, shkrëmohet, syri mund të loton, por nuk themi fjalë, përpos se fjalë me cilat i madhi Zot është i kënaqur. Është po, e natyrshme njeriu që të mërzitet. Po, njerëz jena s'jena gurzi. Që të loton edhe syri. Zaten, Allahu Azze ve Xhel nuk e djeg me zjarm xhehenemin një sy që loton për hir të Zotit. Ai i cili i sy i cili loton për hir të Zotit, shkaku se ju ka nda nga jeta e vet një vlla i vet, shkaku se e ka pa keq një vlla, një besimtar, një njeri keq, e ka pa në gjendje të keqe dhe i loton ai sy për hir të Zotit, Allahu këtë sy nuk e djeg me zjarm xhehenemin. Andaj Pak të ndalemi dhe të analizojmë veten kur mas fundit na ka lotu syri. Kur namaz mas fundit na ka lotu syri. Kur na ka lotu syri kur e kemi pa dikand keq. Është shumë me rëndësi që këto zemra t'i zbusim. Na përmisoftë, se jena bo gurzi. Se zemra e cila ngurtësohet, nuk ja mundëson syrit me lotu. Pse? Se rezervari i lotëve për hir të Zotit është në zemër. Nëse zemra thahet, shteret, me atë dhembshmëri, me atë iman, syri s'ka nga merr ujë. Shumë mirë e ke sqaru. Shumë është me rëndësi me pas parasysh këtë. Dhe nëse dikush ndjen një ngurtësi dhe s'i len përshtypje asgjë çka ndodh rreth tij dhe kurrë s'i loton syri, është një gjendje jo e mirë për atë. Leni ato prallat se burri s'qan, bash burrat e mdhej kanë qanë në historinë islame dhe burrat e mdhej kanë zemra të mdhaja, që ka shumë ujë në zemrat e tynve. Ma ore me kajtin. Po, burrat e mdhej kanë zemra të mdhaja dhe ka shumë ujë në zemrat e tyre dhe ajo dhembshmëri ato i bën hala ma të mdhej. Burrat e mdhej kanë dhembshmëri, burrat e mdhej kanë falje, mëshirë, andaj të mdhejt falin. Të mdhejt arsyetojnë, tolerojnë, i madhi e ban atë. Atij që zemra i ka, bo, i ka met sa një hudër dhe ajo hudra është tha mrejna, mjerë për atë, Zoti e udhëzoftë e drejtoftë. E lusim Zotin e madh që çdo njeri që është sprovu me ndonjë sprovë, Allahu atij t'ia shton sabrin e gajretin, t'ia shton shpërblimet.